Kërkova e Vlorës ka 108 nxënës, por vetëm 20 prej tyre frekuentojnë shkollën e fshatit. Të tjerët shkojnë në shkollat e Vlorës. Shkak është bërë amortizimi i godinës. Rekonstruksioni i fundit në shkollën e fshatit Kërkovë është kryer rreth 20 vite më parë, pra në vitin 2002. Por atë e financoi një organizatë jo fitimprurëse. Prindrit e tyre kërkojnë që shkolla të restaurohet sa më parë, pasi nuk kanë mundësi të shkollojnë fëmijët në Vlorë. Shkolla nuk është në gjendje që të mësojnë këta fëmijë. Tani që është i ngrohtë, tash do vinë fëmijët. Po kur të ftohet koha, si do vjalë? Ne e pagojmë privatisht gazin aty. E kupton? Për ngrohje, se ngrohet me një ambient, me një ashtu gazi aty dhe janë shumë keq. Kjo shkollë po vete 20 vjet në këtë gjendje. Po këtu s'ka, me përmendimin tim, nuk ka shtet që i lë kështu. Sepse të lësh fëmijët në këtë gjendje. Janë bërë restaurimet të pakta, lyer e gjëra si përfajsore, aty s'ka asnjë banjë, gjë më minimale. Duhet dhe fëmija në shpi, në 5 minutës apo 10 minutës. Në 78, në 79 që kam arruar në shkollë ka qenë ta puthje. Kurse sot, shikoj një vetë, pasi si është. Disa riparime thonë se i kanë kryer privatisht. Një vit të unë i kam salduar dhe portat edhe kajnëllat vullnetarisht. Drejtori shkollës, Sajmir Xhaferaj, sqaron se ka kërkuar disa herë në bashki që shkolla të rikonstruktohet dhe mësimi të zhvillohet në kushte normale. Vitin e kaluar është bërë hidroizolimi i vetëm dy klasave. Ne si shkollë në kemi bërë kërkesa të vazhdueshme për rikonstruksionin e shkollës dhe na kanë premtuar që një projekt do të lëvrohet për rregullimin e shkollës.